Mjedisi ynë është në ndryshim të vazhdueshëm. Megjithatë, bashkë me ndryshimet mjedisore, rritet dhe nevoja jonë për të qenë më të ndërgjeshëm ndaj problemeve me të cilat ai përballet. Disa ndër sfidat kryesore me të cilat po përballet planeti ynë dhe bashkë me të, të gjithë ne, janë: ndotja. Sipas disa përllogaritjeve, shkalla e ndotjes së akumuluar të ajrit, ujrave dhe terrenit do të kërkoj miliona vite që të rekuperohet. Industria e rënd dhe miliarda automjete që vijen në punë çdo ditë janë dy faktorët që gjenerojnë më shumë dotës se çfarëdo lloj faktori tjetër. Toksinat kryesore përgjese për pjesën më të madhe të ndotjes janë metalet e rënda, nitratet dhe plastika. Ndërkohë, ndotja e ujrave vjen kryesisht si pasojë e derdhjes së naftës dhe gazit natyror në det, shirave acide dhe derdhjes së mbetjeve urbane, ndërsa ndotja e ajrit si pasojë e gazeve dhe toksinave të shliruara nga fabrikat, si dhe djegja e hidrokarbureve. Ndotja e terrenit vjen kryesisht si pasojë e dekompozimit të mbetjeve industriale, çka e privon terrenin nga nutrientët kryesor. Ngroja globale. Emetimi i të ashtu quajturve gaz raser në atmosferë ka bërë që temperaturat mesatare anëmban globit të jenë më të larta se me periudha krahasimi në të shkuarën. Pasojat kryesore të ngrojes globale janë rritja e temperaturës oqeaneve dhe sipërfaqes së korës së tokës, çka shoqërohet me shkrirje të akullnajave, rritje të nivelit të detit, përmbytjeve të shpeshta, rreshjeve më të dendura në disa zona, ndërsa thatësirë në të tjera. Mbi popullimi. Kombinimi i zvoglimit të burimeve të disponueshme me rritjen e pakontrollueshme të popullsisë njerëzore është problem kritik që kërkon masa imediate. Po jetojmë në kohën kur jetojnë njëkohësisht më shumë njerëz se kur, dhe kjo rritje e popullsisë po ndodh në ato zona ku burimet janë tashmë të kufizuara. Problemet të tjera madhore mjedisore që janë shpesh edhe të ndërlidhura midis tyre përfshin shfrytëzimin pa kriter dhe ezaurimin e resurseve natyrore, menaxhimi i keq i mbetjeve, ndryshimet e përgjithshme klimatike, humbja e biodiversitetit, shpyllëzimi, rritja e aciditetit të oqeaneve, zjerimi i çarjes në shtresën e ozonit, shirat acide, kontaminimi i ujit të pishëm, zjerimi i hapësirave urbane, problemet shëndetësore dhe inxhinieria gjenetike që po kontribon në shtimin e organizmave gjenetik të modifikuara OMG.